Në emër të 49 deputetëve, kolegët mit majorancës, ju njoftoj se sapo kemi depozituar në gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë kërkesën për konstatimin e pavlefshmërisë të mandatit dhe përfundimi i parakoshëm i këtij mandati të zotit Agron Fasli Kaplanaj me funksion kryetar i bashkisë Mallakastër, sepse Lulzim Basha nuk e bën dot detyrën e kryetarit të Partisë Demokratike. Kryebashkiaku i Lulzim Bashës, Agron Kaplanaj, është dënuar me 2 vjet heqje lirie dhe 200 euro gjob për veprën penale të vjedhjes. Klement Zguri, me dashje dhe nën presion politik opozitar, ka vendosur të mos respektoj detyrimin ligjor për të apërcjell çështje në mbledhje publike